Një incident dramatik ka ndodhur në avionin qeveritar të Malit të Zi, po është rrezikuar jeta e një delegacioni të lartë shtetëror që drejtohej nga kreu i parlamentit Aleksa Bečić. Siç bën të ditur gazeta e Podgoricës Vjesti, ndërsa po fluturonte avionin qeveritar ka pësuar një defekt të rëndë dhe piloti ka kryer një ulje të detyruar, duke bërë nxjerrjen e gomave nga foleja përkatëse në mënyrë manuale. Delegacioni kryesuar nga kryetari i kuvendit Aleksa Bečić po kthehej nga Ljubljana, ku mori pjesë në samitin e kryetarëve të parlamenteve të Ballkanit Perëndimor. Siç bën të ditur Vjesti, rrotat u bllokuan gjatë fazës përfundimtare të fluturimit, kështu që piloti Pavle Ljesar u detyrua të aktivizonte mjetin e uljes në një rrugë alternative, domethënë manuale. Gazeta malazeze bën të ditur se pushtetarët e lartë dhe ndihmësit patën disa orë dramatike pasi avioni bëri disa xhiro në ajër mbi Podgoricë, nga që nuk ulej dot. Kur aeroplani ul në pistën e aeroportit të Podgoricës, pati një rrëshqitje të shkurtër duke rritur edhe më shumë dramacitetin e këtij incidenti. Me të ndalur, kreu i parlamentit dhe delegacioni u largua menjëherë nga pista kurse piloti u përpoq me ecje që ta çonte avionin në hangar, por rrotat u shkërmoqën dhe avioni u rrëzua plotësisht. Sapo ka nisur një hetim ku nuk përjashtohet mundësia e sabotimit, e në vendin ku tensionet janë të larta, teoritë e komplotit marrin menjëherë vrull duke shtuar edhe më dyshimet dhe polarizimin mes palëve. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.